është hapur panairi për ushqime, veshje, kombëtare, punime dore, të gjitha nën motivin tradicional, i cili ka për qëllim përcjelljen e vlerave deri tek masa. Sot, në ditën e dytë të këtij panairi, qenë të pranishme grotë të shumta, të gjitha prej trevave të ndryshme, të cilat përveç vazhdimit të traditës, po e shfrytëzojnë këtë panajer edhe për tregti. Ky lloj panairi tashmë është bërë tradicional për ka përsëritja e përveçme. Tash i dimnit punoj me krobza, si trofsha, kleshta, shputa, qeropa, shuka, e verës mindila, peshkira që se sene shkujnë. E mirë të posë punë, mirë ka këtë interesone, i marën, pra gjithë në ullë që janë, i marën. Që të kënë e fundit pusët, e tashtë i mirë ka posën. Që kanë shku pak, jashtë tashtë i vina, petë se zënë, delë punë. Del apet puna, që tashtë i kanë shku pak, që një po këthejhen. Jo mirë, i marën, këtë punonu t'i marën, një të interesonë. Edhe tri të marën shumë. Qëra pa marën, që si shputa. Trejat marën mindila verës për darsma, për shkira. Punojnë trejat s'punojnë vishë natë vjetrat. Se të menar që s'punojnë? S'punojnë, se mirën me që tërsen. Mirën me që tërsen. E na punojnë, na, jo, për me ble. Kur përmendëm veshjet, kujtojmë veshjet kombëtare të cilat punohen me dashuri, e kujdes nga Nagjie Kçiko, e cila përveç se pëlqen punën e saj, e ka zgjedhur edhe se është fitimprurse. Interesim ka shumë. Vesha tradicionale janë të pëlqitën populli, se kja vesha jonë, edhe kena shqitje, kena të ardhën apisajnja, shumë sfidus është. Tashti, interesim ka bëllë populli, se mos me hu veshën tonë tradicionale, se kja veshja e kombitonë. Ka api dhe tërë të erin 200 euro. Kamat më dhaja, kamat, vogla. Ky panajer ka nisur dje e për 3 ditë do të mbahet në Ferisaj.